Numri i personave që shfaqin probleme me lëkurën dhe kërkojnë asistencë mjekësore gjatë kësaj periudhe është rritur. Mjekja dermatologe Monika Fida shpjegon disa nga infeksionet e lëkurës që hasen më shpesh gjatë kësaj stine. Infeksione bakteriale, siç janë infeksionet në moshat pediatrike, impetigo, haset kryesisht tek ata individë, tek ato grupmosha, tek fëmijët të cilët frekuentojnë plazhe dhe pishina të mbipopulluara. Së dyti, shoqërohet me një grup patologjish siç janë infeksionet mykotike, që favorizohen veçanërisht nga lagështira dhe përhapja më e madhe e këtyre infeksioneve. Së treti janë grupi i patologjive alergjike, si rezultat i ekspozimit më shumë në diell dhe në aeroalergenët, të cilët kanë impakt në lëkurën e personave të caktuar. Dhe së katërti kemi djegiet nga dielli, që shkaktohen si rezultat i qëndrimit për kohë të gjatë në diell të pambrojtur. Sëmundjet e lëkurës janë përkeqësuar gjatë stinës së nxehtë edhe në Fier. Sipas dermatologëve, vetëm në një ditë në Poliklinikën Qendrore paraqiten mesatarisht 40 pacientë në ditë. Mund të shkojnë 30, 40 vizita në ditë. Kryesisht janë këto grupmoshat janë të gjitha llojet e grupmoshave, për sa i përket sëmundjeve alergjike dhe sëmundjeve infektive. Por sëmundjet tumorale kryesisht kapin moshat e mëdha më tepër, por është vënë re se siç e theksuam edhe shtim në moshat e reja. Bluzat e bardha u bëjnë thirrje qytetarëve të tregojnë kujdes gjatë sezonit veror pasi parandalimi dhe kontrolli i hershëm mbeten mënyra më e mirë për të shmangur komplikacionet e sëmundjeve të lëkurës. Ruajmë një higjienë sa më të mirë, veçanërisht në moshat pediatrike, duke mos frekuentuar plazhe dhe pishina të mbipopulluara, t'i drejtohemi mjekëve dermatologë për diagnostikim sa më shpejt të këtyre infeksioneve të plazhit Dhe në qoftë se ne kemi një plagë ose një lezione në lëkurë, në mënyrë absolute nuk duhet të frekuentojmë plazhin ose pishinën, sepse mund të shërbejmë si burim infeksioni për personat e tjerë. Duhet të ketë ketë shumë kujdes për t'u mbrojtur nga ekspozimi në diell, përdoret faktori, kremi me faktorin mbrojtës, si dhe evitimi i ekspozimit në në pikun e e, e diellit, pra në oraret 12 me 4 duhet mos ekspozohen në diell. Mjekët dermatologë kanë theksuar se nuk kanë munguar edhe fatalitetet nga sëmundjet e lëkurës.